Deputeti Armand Muja. Ofendimet e sharjet janë të shpeshta në kuvend. Put, shrautarin e. Pos sharjeve, kuvendi i Kosovës u komentua botrisht me që edhe episodet e dhunës ishin të shpeshta. Nalu bre, nalu, nalu! Por kodi i sjelljes që do të shkoj për miratim së shpejti në kuvend pritet të shihet nëse do të ketë ndikim të deputetët. Ata që ofendojnë, shajnë dhe nxisin dhunë në seancat të kuvendit, do të dënohen deri në 20% të pagës bazë, derisa do t'ju pamundsohet edhe pjesëmarrja në 3 seanca plenare. Decidet paraqesin shkelje të lehta dhe shkelje të rënda, në varësi të llojit dhe nivelit të shkeljes janë përcaktuar dhe masat. Natyrisht për shkeljet e lehta janë paraparë vrejtjet me gojë, vrejtjet me shkrim, publikimi i vrejtjes në webfaqen e Kuvendit të Kosovës. Kodi paraqes sanksione edhe për veshjen e papërshtatshme. Qas zhvillimit punimeve të një seance plenare në Kuvendin e Republikës të Kosovës, deputetja apo deputetja duhet ketë një veshje zyrtare, e cila duhet përcaktohet. Pastaj kodi i veshjes duhet respektohet edhe nga pjesëmarrësit të tjerë. Përpjekjet që përmes kodit të sjelljes, Kuvendi i Kosovës të rregulloj një numër të problemeve po shihet si pozitiv nga monitoruesit e legjislativit. Përgjithsi, dokumenti synon të rregulloj, le të themi, prej sjelljes së deputetëve në kuptim të fjalorit që ata përdorin deri tek veshja e tyre apo çështje të tjera siç është pranimi dhuratat dhe vlera e tyre. Për hartimin e këtij kodi, përveç ligjvënësve, kanë qenë të përfshirë edhe përfaqësues të shoqërisë civile dhe organizatave ndërkombëtare. Aktualisht, Kuvendi ka rregulloren e cila vlerësohet të jetë e përgjithshme e që u miratua në korrik të 2022-s, pas më shumë se një dekade, që nga koha kur ishte miratuar rregulloria e kaluar e këtij institucioni.